Betja. Jemi te gara, zotë Shehe, unë kisha një opinion të jemi në faktit, duha të parashtër për sa të bëdhe një pyete, që unë kam qenë një mendimin personalisht që për nga vetëre thanat të cilat përgjithohet kjo gara, ajo duhet shtyhe. Dhe jam bashkuar disa zëra në Partinë Demokratike që është mirë shtyhe disa kohë për të kryer dhe kushtet barabarta në kandidim. Ju, pse nuk ishit dakord me këtë mendim që të shtyhe gara dhe në këtë kontekst, a nuk ka bën vështirë kjo këtë garë, kjo pabarazi, 5 ditë, këtë lisa në të arsisë, etjere, pra mos përhyni në garë për të humbur? Duke pranuar kushtet... Afatet janë shumë të... Nuk janë vetëm afatet. Janë afatet, janë mungesa e listës. Listën e antarve e ka vetëm një nga kandidatët. Kushtë cilin e kandidatët? Kuptohet, Zimbash e ka listën. Asni tjetë nuk ka listën e votuzve. Afatet janë jashtë zakoni shumë... Janë janë bërë kastile për të ndikuar mbi garën. Por kur nuk mund të arish asnjë rezultat nga kërkesat, nëse kërkesat janë kot, unë besoj që është e kot që ti bësh, nëse nuk e asnjë shpresë që ato të pranohen. Nuk është se unë jam dakord me kushtet. Por pse nuk bashkuat zërit e tjerë për ta shtyrë? Vetëm se ka një problem mikrofoni. Ato koka sa të nuk besoj se do ndryshonte gjë nëse do ishim dy, jo, nëse do ishin 2-3 muaj do ndryshonte diçka me të. Por që do të kërkonim 3 veta, 4 veta, apo 5 veta, nuk në shonë të azja. Bledi, sa të rregullojë mikrofonin? Zotishe, në fakt, dalja juaj sot me para, si prezantim zyrtar e Paramed, na mundsoj neve që të kryem akoma më shumë pyetje. Një nga gjyret për cilët juaj kritikoni Zotin Basha është çështja e hapjes partisë. Pra thoni që Zotin Basha dështoj në hapjen e partisë. Por unë mendoj që ju jeni një nga rastet konkrete kur Zoti Basha e hapi partinë dhe duke hapur kundrejt jush e çau në analizë dhe në kritikë nga ana me ata që ishin para jush, pra Zoti Patozi, Zonja Topalli, i përmendi Zoti Peka pak më herët. Pra duke sikur kjo, domthonë ju do thosh dikush duhet jeni njeriu i fundit që mund ta kritikoni Zotin Basha për mënyrën ose për çështën e hapjes, sepse në fundit ju ishit një nga vizionet i kryesore për mënyrën se si duhet hapet Partia Demokratike apo jo. Atëherë, unë thash që partia duhet hapur, nuk thash që Lulzim Basha nuk ka bërë asë gjithë për të hapur. Thash, unë jam i parimit që partia duhet hapur. E para, e dyta, unë jam i mendimit që gjëra duhet më bërë seriosisht dhe me të vërtet, jo sa për të thënë, nuk është hapje, unë mendoj që hapje do thot të pranosh njerëzit më të mirë, të pranosh që ata pasaj të fute në garë, që të pranosh që ata pastaj të thonë mendimin e tyre, e të marrësh parasysh mendimin e tyre. Këte nuk e mojët parasysh kërë u fudët vetë. Një sekundë, se mora në shkuptim nuk.